e kanë hallin se mos po ngrihen pagesat në gjithë vendin. Andaj, para se të votohet ligji për buxhetin, antarët e Komisionit për Financa, pas një kërkese edhe të Ministrisë së Financave, kërkuan të votohet në kuvent propozim vendimi për zgjatjen e afatit të shfrytëzimit të buxhetit, derisa ky i fundit të hyjë në fuqi. Nëse ne buxhetin e miratojmë ditën e nesërme, se sot se kemi në rëndite, kërkon kohë derisa të hyjë në fuqi. Do të thoni kërkon edhe një 2 javë, me datën e shkurt nuk ka mundësi asnjë pagesë të bëhet. Por kjo iniciativë po kundërshtohet nga opozita. Vetëm kuvendi e ka të drejtën për me zgjatë ndarjet buxhetore. Ju, zoti ministër, jeni duke bërë shkelje. Megjithatë, me interpretimet ligjore të Haxhiut, nuk po është i kënaqur ministri i financave. Ti je qas jurist e dopt, që të në rostet që ti i ke paraqitë, i ke prezentue, gjykata ti ka hudh poshtë dhe komet i hudh poshtë se nuk i lidhje me profesionin. LDK po vlerëson se pozita gjendet në pat pozicion. I keni votat, e keni mazhorancën, votoni, urdhoni, ne e mbajmë pozicionin tonë opozitar. Bili dikush tjetër po thotë të largohet edhe nëse se bëjmë buxhetin. Çdo ku në botë qeveria e ka një moral minimal, nuk mundet me pagu popullin e spej qeverisës, ditën e mirë. Por kundërshtimet e opozitës ndryshe po shihen nga pozita. Nuk po e blokoni qeverinë, po i blokoni njerëzit që të cilët kanë nevojë me i marë këto pak mjete për muajin shkurt. E pavarësisht kësaj përplasjeje, kë propozim vendim nuk kaloi. Derisa nga kryesia e kuvendit pas një mbledhje gjatë pasdites, vendosi që seanca për buxhetin të mbahet me 2 shkurt nga ora 10.